Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ky është edicioni qendror I lajmeve këtu në kanalin 7. Ndër të tjera do të ndiqni. Gare fort mes Donald Trump dhe Joe Biden në SBA, numërimi I votave po shkon drejt fundit, katër shtete vendosin kush do të jetë president I ri. Lideri I opozitës Bash atakon farmacistët dhe thot se në treg po mungojnë ilaçet kundër Covid. Apel qeverisë të rimbursoj paketën e medikamenteve. Ende asnjë mas për impiantin e urave të zeza në Kavaj që ndot bregdetin. Investimi 600.000 euro shpëton mjedisin, banorët dhe turizmin. Studentët dhe pedagogët tregojnë problematikat e mësimit në distancë, komunikimi nëpërmjet platformave online paraqet shumë vështirësi. Arestohet ish zëllënësi ushtrisë çlirimtare të Kosovës Jakup Krasniqi, Euleks I Bastis Shtëpin, operacioni në kuadër të hetimeve për krime lufte. Le të njihemi më gjerësisht me lajmet. Donald Trump dhe Joe Biden po zhvillojnë ende një garë të fortë ndërsa numërimi I votave po shkon drejt fundit. Përplasja më e madhe po bëhet në disa shtete si Michigan, Wisconsin, Pennsylvania dhe Karolinë e Veriut, që kanë edhe një numër të konsiderueshëm të votave elektorale. Ndërkohë Trump ngriti dyshime se votat pro tij po zhduken si me magji. Numërimi I votave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës po shkon drejt fundit, ndërsa dy kandidatët Donald Trump dhe Joe Biden ndodhen në një garë të fortë në disa shtete. Procesi është ende duke u zhvilluar në Georgia, Wisconsin, Pennsylvania, Michigan, Karolina e Veriut dhe Nevada. Të gjithë kanë sytë tek këto vende ku diferenca mes kandidatëve është e vogël. Pak orë pasi foli përfitore nga shtëpia e bardhë Donald Trump, shkroi në rrjetet sociale se votat e tij po zhduken. Natën e kaluar un po kryesoja shpesh dhe në mënyrë solide në shumë shtete kryesore. Pastaj një nga një ato filluan të zhdukeshin si me magji, ndërsa numëroheshin votat e hedhura në kuti. Shumë e çuditshme dhe sondazhet e kupton plotësisht dhe historikisht në mënyrë të gabuar. Ndërkohë rivali I tij demokrat Joe Biden është shprehur se duhet të bëhet durim derisa të dalin rezultatet përfundimtare. Fituesi I garës presidenciale përcaktohet nga rezultati në secilin nga 50 shtetet, duke u bazuar tek vota elektorale. Ndërkohë numërimi I votave me post, pritet të vonoj disa ditë rezultatin zyrtar përfundimtar. Zgjedhjet presidenciale në Amerikë nuk e vendosën presidentin aktual Donald Trump vetëm përballë rivalit demokrat Joe Biden, por edhe përballë një censure të fortë mediatike dhe nga rrjetet sociale. Edhe sot Twitter censuroi postimin e presidentit Trump në lidhje me dyshimet e tij për vjedhjen e votave. Presidenti aktual I Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, është censuruar nga media sociale Twitter për të disatën herë. Specifikisht, duke nisur që nga maji I vitit 2018 deri në ditën e sotme të rezultatit të zgjedhjeve presidenciale amerikane të 2020-s, ai është censuruar plot 65 herë nga dy gjigantët e Big Tech, Facebook dhe Twitter. Së fundmi, deklarata e Trump në një status të publikuar në rrjetin social Twitter, ku shprehej për vjedhjen e votave, është censuruar sërish. Ne jemi lartë, por ata po përpishen të vjedhin zgjedhjet. Ne kur nuk do ta lejojmë ta bëjnë. Votat nuk mund të hidhen pasi të mbyllen sondazhet. Mbështetësit e presidentit thanë se kjo masë ndërmarrë nga Twitter është pjesë e një fushate për të heshtur presidentin. Ndërkohë stafi Twitter ka reaguar lidhur me këtë veprim ku është shprehur se censurimi I statusit të kreut të shtëpisë së bardhë shkel politikën e integritetit qytetar. Gjithsesi, ajo çfarë vlen për të theksuar është fakti se asnjë status I kandidatit demokrat Biden nuk është censuruar nga asnjë rrjet social. Ndihemi mirë për vendin ku jemi. Ne besojmë se jemi në rrugën e duhur për të fituar këto zgjedhje. Kini besim njerëz, ne do ta fitojmë këtë. Më herët presidenti Trump ka miratuar seksionin 230 në ligjin e internetit I cili zhvesh nga përgjegjësia çdo platformë sociale dhe përdoruesit për deklaratat e publikuara në faqet e tyre. Seksioni diferencon mediat sociale nga ato editoriale, duke ndihmuar kështu kompanitë e internetit të zgjerojnë kapacitetet e tyre duke lejuar çdo qytetar të shprehë bindje personale. Menjëherë pas postimit të Donald Trump në Twitter për tentativën e vjedhjes së votave, kanë nisur tubimet pranë shtëpisë së bardhë. Protestuesit kanë hedhur parulla kundër presidentit, por nuk janë regjistruar incidente. Sikur se ishte parashikuar në Washington DC, kanë filluar protestat, turmat e demonstruesve marshuan në afërsi të shtëpisë së bardhë.
Me parulla kundër presidentit Trump, aktivistë televizjes Black Lives Matter e quajnë presidentin gënjeshtar. Reagimi vjen fill pasi Trump postoi në Twitter se po I vjedhin votat, një cicërim e censuruar nga kompania për mungesë provash. Atmosfera e protestave ka qenë kryesisht paqësore, por janë regjistruar edhe disa përplasje sporadike. Edhe qytetarë të tjerë që presin rezultatin zgjedhor janë mbledhur në sheshet e disa qyteteve të mëdha. Në Los Angeles, Portland, Oregon dhe Minnesota, 10 persona janë arrestuar. Mira forcat të sigurisë janë vendosur në gatishmëri për të shmangur zhvillime të dhunshme. Ashtu si të shpritej, numërimi I votave nuk do të ishe një proces I shoqëruar me një klim të qetë në SBA. Pas përfundimit të procesit në Wisconsin, Trump ka dalë me një deklarat para medjave dhe ka kërkuar rinumërim të votave. Ky nuk është vetëm shtet në të cilit republikanët pretendojnë paregullësi të mëdha. Ashtu si që kemi thënë, zgjedhjet presidenciale tani kanë vëmendje më të madhe botërore mediatike dhe pikërisht për të diskutuar mbi këtë çështje ne kemi në studion e kanalit 7 zotin Kreshnik Osmani, I cili është kryetari I Partisë Shqiptare Radheu, për të folur pikërisht për zgjedhjet në SBA 3 nëntori është diskutuar si më I rëndësishmi në 100 vitet e fundit. Megjithatë, a mund të na tregoni se pse pikërisht kjo frym lidhur me këto zgjedhje? Sigurisht ashtu e dëgjova me kujdes të imët edhe kronikën më parë. Është shumë korrekt ajo që është thënë, është një nga zgjedhjet më të rëndësishme të historisë njerëzimit. Rëndësia e këtyre zgjidhjeve është lidhur pikrisht me atë që shumë prej personaliteteve më të mëdha të politikës botërore kanë thënë që pas koronavirusit bota nuk do të jetë më ajo që ka qenë. Pra, me njëherë pas konfigurimeve të reja të botës në fund të luftës së parë dhe të dytë botërore, që u përmbyll me fundin e luftës dytë botërore dhe me planin Marshall, më pas kemi ngjarjen më të rëndësishme që ishte në vitin 1990 me rënien e murit Berlinit, me rënien e komunizmit, pra me rënien, me shkërmoqjen e bashkimit sovjetikë, dhe kemi hyrë pastaj në etapën e 30 viteve të ashme, deri në vitin 1900, deri në vitin 2020, pra dhe tashmë ka ardhur momenti për një rimodelim të botës për arsye të një përplasje të madhe, shumë të fuqishme, të parashikuar prej vitit 1982 në Washington DC është bërë një nga mbledhjet më të rëndësishme të globit, ku është parashikuar dhe është folur nga ekspertët dhe nga institucionet më të rëndësishme amerikane, se në qoftë se nuk do të merreshin masa nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, Kina në vitin 2030 do të jetë dyfishi, do të dyfishohet ekonomia e Kinës në krahasim me ekonominë amerikane. Kështu që në këtë moment, pra, qasja republikane, qasja e presidentit Donald Trump, qasja e të djathtës amerikane, është e tillë që po kërkon një ballafaqim drejt për drejt me të majtën botërore, me atë që është simboli I të majtës botërore, me Partinë Komuniste Kineze, me modelin ekonomik kinez I cili është duke kërcënuar në mënyrë të drejtë për drejtë ekonominë më të madhe të planetit dhe fuqinë më të madhe të saj që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kjo lloj përplasje që është tashmë e pashmangshme, e cila është e lidhur gjithashtu edhe me rrethana dhe zhvillime të tjera të lidhur me të drejtën e autorsisë për shumë prej teknologji që presidenti Donald Trump dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës pretendojnë se Kina ua ka vjedhur dhe u I detyrohet Shtetet Bashkuara të Amerikës disa triliona dollar, por kinezët mendojnë që nuk I detyrohen dhe kjo është një përplasje e madhe gjeopolitike e cila ka tronditur sot botën. Po të hymë në termat makro, ne sot kemi një botë të falimentuar, një botë e cila ka një prodhim të brendshëm bruto diku tek 250 trilion dollar që shpenzon dhe ka pra e gjithë bota është në borxh. E gjithë bota është në minus, është në deficit dhe kjo
pa asnjë diskutim që do të sjellë një rikonfigurim të ekuilibrave global dhe kjo ka sjellë atë që shumë prej ekspertëve e kanë quajtur lufta e koronavirusit apo zëvendësimi. Pra koronavirusi ishte në një farë mënyre shpallja e luftës tretë botërore për të gjetur atë situatën dhe klimën e duhur politike për të ulur Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Kinën në tryezë dhe disa fuqi të tjera të mëdha për të rikonfiguruar atë që quhet, si më thën, rendin e ri botëror, situatën e re botërore, një ligj të ri për mënyrën se si do të funksionojë bota. Kjo po reflekton sot drejt për së drejti në përballjen e fortë dhe të ashpër dhe shumë përcaktuese të presidentit Donald Trump dhe të kundërshtarëve të tyre në Partinë Demokratike, pra kandidati rival që është Joe Biden. Ndoshta u zgjatëm pak në këtë pikë, po është shumë e nevojshme për teleshikuesit, sepse janë të gjitha këto rrjedhoja, janë të gjitha këto zhvillime të cilat janë të lidhura dhe të ndërthura me njëri tjetrin dhe janë drejt për së drejti të lidhura sot me zhvillimet më të rëndësishme në planet që janë zgjedhjet dhe rezultati që do dalin nga zgjedhjet presidenciale në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Më së vërtet, dhe në kuadër të pandemisë ne kemi përballë dy kandidatë të cilët paraqiten me dy skenar të ndryshëm për menaxhimin e saj. Megjithatë, si mund të thoni ju, në rast të një rikonfirmimi të Trump në detyrë, si do të përballohet pandemia dhe në rastin e fitimit të postit të presidentit nga Biden, çfarë do të ndodhë? Në fakt, të dy kandidatët kanë qenë të qartë dhe kanë shpallur platformat e tyre. Në fakt, të gjithë analistët, të gjithë studiuesit dhe të gjithë ata që po kujdesin për të parë se çfarë po ndodh me zgjedhjet amerikane, kanë thënë se në zgjedhjet presidenciale amerikane në fakt janë një votbesim i amerikanëve për mënyrën se si është menaxhuar kriza e koronavirusit. Kemi dy qasje. Kemi qasjen e patriotëve konservator të Donald Trumpit dhe të Partisë Republikane Amerikane dhe kemi qasjen e të majtëve të përfaqësuar nga kandidati Joe Biden dhe Partia Demokratike Amerikane. Donald Trump ka qenë i qartë dhe ka thënë ditën që do të shpallem president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ditën e nesërme nuk ka më korona, nuk ka më maska, nuk ka më mbyllje, nuk ka më asgjë. Ka bërë një sfidë të hapur pjesës tjetër duke akuzuar në një farë mënyre se ata janë shkaktar të lockdownit, janë shkaktar të gjithë kësaj situate të krijuar nga globalistët për nevoja të rikonfigurimeve të mëdha të lidhura me botën e re post-koronavirus, për cilën dhelpra e politikës ndërkombëtare amerikane Henry Kissinger, por edhe lider të tjerë të mëdhej të botës si Emmanuel Macron, Angela Merkel, Boris Johnson, Erdogan, Putin, lideri kinez, të gjithë kanë thënë që do të kemi një botë e cila nuk e kemi parë më parë. Do të jetë një botë e re të cilën nuk e kemi parë më parë. Dy platformat ishin të qarta. Donald Trump është për hapje, për shpëtimin e ekonomisë, është për menaxhimin e kujdesshëm të kësaj situate, por duke mos u ndënjur peng popullsisë e popullatës botës ndaj këtij koronavirusit mistershëm, i cili edhe një pjesë e madhe e atyre që merren dhe e trajtojnë dhe studiojnë nuk janë në gjendje ta shpjegojnë imtësisht dhe të japin një përgjigje racionale për këtë. E kuptoj. Megjithatë, zoti Osmani, deri më tani nga vëzhgimet tuaja, si duket rezultati? Rezultati, unë kam patur një shkrim para 3 ditës, rezultati është duke shkuar i ngushtë. Mbrëm gjatë gjithë natës unë i kam ndjekur në kohë reale për 24 orë gjatë gjithë procesin, kam ndjekur gjithë procesin e votimit, por edhe të numrimit, ka patur vazhdimësi, në vazhdimësi ka patur një epërsi të kandidatit Donald Trump dhe ajo që është duke ndodhur sot kemi një historik të këtyre zgjedhjeve dhe të rezultateve të zgjedhjeve. Çfarë thonë amerikanët dhe studiuesit e votës presidenciale amerikane? Precedentet janë këta. Kush fiton Ohio-n, e cila prej 1924-s nuk ka mbritur asnjë president në shtëpinë e bardhë në qoftë se nuk ka fituar dot Ohio-n. Presidenti Trump ka fituar Ohio-n. Ka dhe një precedent tjetër i cili thot, prej vitit 1964, asnjë president nuk ka mundur të mbri në shtëpinë e bardhë në qoftë se nuk fiton Floridën,
që është gjithashtu shumë e rëndësishme. Dhe kjo ishte një fitore e Donald Trumpit, e ndihmuar nga emigrantët kubanez, tashmë qytetar amerikan, të cilët për arsye të alergjive nga regjimi komunist i Kubës dhe nga mënyra e sistemit alarmit që ka ngritur administrata e Donald Trumpit për të përballur me atë që e ka quajtur rreziku i ri i komunizmit botëror, i internacionales komuniste botërore, ai ka përfituar nga votat kubaneze dhe ka bërë për vete votat e kolegjit zgjedhor për shumë të rëndësishme të Floridas. Më pas ka patur një zhvillim jo shumë i qartë që ka ndodhur në orët e mëngjesit të ditës sotme me orën e Shqipërisë, pra në orët e vona të natës, ku kemi patur një epërsi të kandidatit Donald Trump në atë që në Amerikë quhet Blue Wall. Blue Wall është trekëndshi që ka qenë historikisht për Bidenin dhe për demokratët dhe prandaj quhet Muri Blu. Ky trekëndësh përfaqësohet në tre zona elektorale shumë të rëndësishme që janë Pennsylvania, janë Michigani dhe Wisconsin. Në këto tre, deri në mëngjes, unë i kam ndjekur vetë dhe i kam patur vetë statistikat në dorë, ka patur një epërsi të theksuar të presidentit Donald Trump me diku nga 50 milioni deri në 600.000 vota në 63% të votave të numëruara kishim një epërsi me 600.000 vota të presidentit Donald Trump. Me sa duket në Wisconsin, presidenti Trump, lajmi më i fundit është që ka kërkuar rinumrim dhe ajo që do të ndodhë për arsye sepse kemi vetëm 20.000 vota diferencë dhe ata kanë kërkuar rinumrim. Të gjithë ekspertët e kësaj situatës kanë thënë se në qoftë se do të kërkojmë, do të ketë një ngushtim, do të ketë një rezultat shumë të ngushtë ndërmjet Bidenit dhe Trumpit në këto zonat ku kanë qenë tradicionalisht Blue Wall, mendohet që epërsia do tjetë e Trumpit në çdo lloj rinumrimi të mundshëm, apo në qoftë se çështja do të kalojë në Gjykatën Supreme. Sepse Gjykata Supreme është e përbërë nga 9 anëtar, dhe këto 9 anëtar analiza thotë që janë përgjithsisht në ndikimin apo në kontrollin e presidentit Donald Trump, i cili ka patur edhe një zëvendësim para pak kohë është një antare e të re për arsye të vdekjes së një ish antare e tjetër. Situata është që votimi është duke shkuar në mënyrë shumë të ngushtë. Unë besoj që në qoftë se nuk dalin votat, në qoftë se do të ketë ngërç në procesin e numërimit, besoj që mund të ketë edhe tensione të cilat mund të shfaqen në ditët në vijim. Kolegje dhe autoritetet zgjedhore amerikane të Michiganit kanë thënë që rezultati përfundimtar i Michiganit mund të merret vesh për punë 2-3 orë sonte, por do të konsiderohet si rezultate të para. Por rezultati i plot i Michiganit mund të merret vesh ditën e premte. Kështu që nga këtu deri të premten mendohet që nuk do të kemi një fitues. Ne por, jemi në pritje. Do të jemi në pritje, pastaj çfarë do të ndodhë, a do të shkojmë në Gjykatë Supreme, apo do të kemi një fitues me një herë brënda këture ditëve. Unë mendoj që do të mbetet për të parë ende, sepse do të ketë zhvillime shumë të rëndësishme dhe mendoj që do të ketë surpriza shumë interesante që po i pret bota me... Ne do të ndjekim me kërshëri. Zoti Osmani, ju falenderoj për informacionin e dhënë, ishte një kënaqësi. Faleminderit ju. Ndërkohë vijojmë më tej me lajmet. Vëmendja opozitës vijon të jetë tek pandemia e koronavirusit. Lulzim Basha takoi sot farmacistët duke thënë se po vjetë re mungesa e ilaçeve kundër Covidit. Ai bëri apel qeverisë të rimbursoj paketën e medikamenteve për qindra familje që nuk e përballojnë dot koston e saj. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka ngritur alarmin se mungojnë ilaçet anti-Covid. Gjatë një takimi me farmacistët, Basha ka vënë dukje se qeveria duhet të ndërhyjë, pasi sot është e vështirë të gjesh barnat antiviral të nevojshëm për pacientët e infektuar nga koronavirusi. Kam kuptuar qoftë nga rreth i të njohurve, i familjarve dhe i miqve, edhe nga rreth i bashkëpunëtorve se ka nisur një mungesë
e theksuar, pothuajse kronike, disa prej medikamenteve bazë për trajtuar COVID-in. Dhe që edhe farmacistët, por edhe zinxhiri furnizues kanë vështirësi të mëdha për të siguruar stokun, ndërkohë që jemi vetëm në nisje të një vale të dytë me një numër shumë të madh të infektuarish, që do të thotë nevoja shumë të mëdha për ilaçe. Nga ana tjetër, lideri I opozitës ka përsëritur apelin për rimbursimin e paketës anti-Covid, e cila sipas tij është e papërballueshme për shumë familje shqiptare. Rimbursimi total I paketës nga shteti për çdo të smur me Covid që kurohet në shtëpi është I pashmangshëm nëse duam të frenojmë këtë kolaps të tmerrshëm. Basha ka theksuar se qeveria duhet marr masa edhe për vaksinën e gripit, e cila sot mungon në farmaci. Humbur shumë kohë, po prapë jemi në kohë për të siguruar vaksina për një vaksinim masiv të popullsisë subvencionuar nga shteti. Më pas Basha ka shkuar në një farmaci për të dëgjuar problemet me furnizimin me barna apo edhe vështirësitë financiare që kanë qytetarët që shkojnë të blejnë ilaçe. Paguajnë të gjithë apo ka marrë edhe me listë? Jo, në një pjesë edhe shtypen. Ana, po si apo më thotë? Me listë se me e njohim. Vjen të paraqitet në emrin e dikujt I detyruar të mos ne ose mori duhet në mos ose. Me listë do të thotë. Me listë. Prej rreth 2 muajsh, fokusi I aksionit opozitar është përballja me pandeminë e koronavirusit, e cila sipas kryetarit të Partisë Demokratike Basha, është sfida kryesore me të cilën po përballet vendi. Studentët u mblodhën edhe këtë të mërkurë në ditën e tretë të tubimeve të tyre, kundër mësimit online. Të rinjtë thonë se e kanë të pamundur të përfitojnë dijet online veçanërisht në degët që e kanë domosdoshmëri kthimin auditore. Të njëjtë mendim ndajnë edhe pedagogët e tyre. Përpos kundërshtive të disa studentëve për të zhvilluar mësimin në distancë, procesi ka nisur normalisht për disat e tjerë, pavarësisht pa kënajsive. Franki Qipi është studenti I farmacisë që u prezentua për herë të parë me universitetin, por virtualisht. Kemi filluar këto dy ditë me biologjinë dhe kimin, duke marrë leksione dhe nuk më janë dukur aq të vështira, megjithse të pyesësh profesorin në klasë shumë ndryshe nga të pyetërit në një classroom virtual. Jemi futur direkt në Google Meet, duke klikuar linkun, edhe më pas kemi komunikuar me pedagogën, është bërë një hyrje e thjeshtë, një prezantim I saj dhe I lëndës, dhe më pas kemi filluar direkt me leksionet. Franki mbështet kthimin në auditor si mënyrën më të mirë për të zhvilluar procesin mësimor, duke respektuar masat e protokollit të sigurisë. Unë them drejtën me zi po prisa që të fillon të universiteti, mendoja si një hap edhe një gjë tjetër në jetën tonë. Sigurisht që unë do doja shumë që të ishim në auditore dhe më duket shumë pa drejtë që vetëm universitetet janë mbyllur, ndërkohë që gjitha vendet e tjera që kanë shumë mundësi kontakti me njerëzit janë të hapura. Nga ana tjetër, zhvillimi I mësimit nëpërmjet një platforme virtuale nuk është I lehtë as për vetë pedagogët. Vështirësitë ekzistojnë edhe për arsye nga më të ndryshme, duke filluar që nga lehtësia apo vështirësitë me të cilat ne përballemi kur përdorim platformën, edhe për të vijuar pastaj veçanërisht tek qoftë nga ana e pedagogëve, por edhe veçanërisht nga ana e studentëve, qasja në pajisjet e nevojshme edhe në rrjetin e internetit. Gjithë studentët kanë internet në shtëpitë e tyre. Cilin do pedagog që të pyesni, a do doni mësimdhënie fizikisht apo mësimdhënie online? Të gjithë do thoshin që duam auditorët, I duam studentët që të kemi kontaktin e drejtë për drejtë me ta. Sipas vendimit të komitetit të ekspertëve, universitetet e vendit do ta bëjnë mësimin online për të parandaluar përhapjen e pandemisë. Impianti ujrave të zeza në Kavaj është kthyer në një nga ndotësit më të mëdhenjtë të zonës turistike në qeret. Ujra derdhe në det me një dëm të konsideruashëm në mjedis dhe turizëm. Rikthimi në puni veprës kushton 600.000 euro, por autoritetet nuk kanë bërë asgjë për ndryshimin e situatës. Qeveria thot se turizmin e ka në listën e prioriteteve të ekonomisë, por në shumë raste kjo mbetet vetëm një parullë. Ky fakt vërtetohet në zonën turistike të Qeretit në Kavaj, atje ku të gjitha ujrat e zeza derdhen në det prej 3 vitesh. Ndërhyrja nga qeveria apo bashkia për t'i dhënë fund kësaj situate të pazakont, kushton vetëm 600.000 euro për të vënë në punë një impiant të ri të përpunimit të ujrave të zeza, por deri më tani asnjë institucion nuk e ka parë të arsyeshme të bëjë diçka. Ndërsa dëmi ekonomik që shkaktohet nga kjo mjeftësi institucionale është disa herë më I lartë se vetë kostoja që nevojitet për ndërtimin e impiantit. Ndotja e plazhit në këtë zonë është në nivele alarmante, duke bërë që edhe turistët të largohen prej saj.
Si bashkia e Kavajës, por edhe Ministria e Mjedisit nuk japin sqarime për këtë situatë pazakont, ndërkohë që deklaratat publike të zyrtarve për një turizëm cilësor nuk mungojnë. Impianti ekzistues u ndërtua në 2005, por ndër vite nuk pati asnjë mirëmbajtje apo investim duke bërë që ai të degradojë. Institucionet ja kalojnë topin e përgjegjësisë njëra tjetrës, por për banorët e zonës, bizneset dhe sidomos për turistët, nuk ka ende asnjë zgjidhje. Një grup kriminal shqiptar dyshohet se qëndron pas bllokimit në malin e zi të një kamioni me 2.6 ton kanabis. Lëndra narkotike ishte fshehur mes një kërkese me fruta e nisur nga Gjermania me destinacion final, Greqinë. Autoritetet policore kanë nisur hetimet në lidhje me kapjen e 2.6 ton marijuan në Mal të Zi, pasi ka dyshime të forta se kjo sasi e madhe e lëndës narkotike mund të jetë marrë në territorin shqiptar. Dyshimet për ngarkimin e kamionit në Shqipëri vinë pas moskapjes së lëndës narkotike nga ana e skanerit në pikën kufitare të Kapshticës. Edhe autoritetet malazeze raportojnë se një grup i organizuar kriminal mund të qëndrojë pas tentativës për kontrabandimin e lëndës narkotike me destinacion final Gjermaninë. Ndërkohë, droga nuk u pikas as nga dogana malazeze në pikën kufitare të Hanit të Hotit. Ajo bllokua diku në rrethinat e Podgoricës. Burimet bën të ditur se autoritetet në të dyja vendet kanë patur dieni për veprimtarinë e këtij grupi kriminal. Madje një person është proceduar penalisht për llogari të këtij hetimi. Një ditë më parë, policia arrestoi Ervis Çallikun, 40 vjeç nga Durrësi, i cili ishte shoferi i kamionit ku ndodhej lënda narkotike. Ajo ishte fshehur në një ngarkesë fruta perimesh. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka miratuar tashmë rregullat për zbatimin e teknologjisë në votimet e 25 prillit. Nën komisionerja e KQZ tregon se si do të funksionojë sistemi për identifikimin biometrik të zgjedhësve. 6 muaj para se zgjedhësit të drejtohen kutive të votimit, kur për herë të parë identifikimi i tyre do të jetë elektronik, janë përcaktuar rregullat e para që do të çojnë në zbatimin e teknologjisë. Lealba Pelingu, nën komisionere e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, autoriteti që përgjigjet drejt për drejt për realizimin e identifikimit biometrik, thotë se i gjithë sistemi do të jetë i mbyllur, pra nuk do të funksionojë përmes internetit, për të shmangur çdo ndërhyrje të mundshme në rrjet dhe institucioni vetëm që do të kontrollojë të dhënat është KQZ. Zgjedhësi pasi do të identifikohet në mënyrë elektronike dhe në këtë fazë mund të evidentohen rastet kur zgjedhësi nuk i takon që të votojnë atë qendër votimi apo kur zgjedhësi voton për herë të dytë, do të kalohet në fazën e nënshkrimit biometrik me anë të shenjave të gishtrimve. Edhe në rastet kur teknologjia mund të hasë në probleme, është parashikuar zgjidhja. Nëse do të ketë probleme me lexuesin e dokumentit të identifikimit, kartë identiteti apo pasaportë biometrike, parashikohet edhe alternativa e identifikimit manual me anë të një procedure të autorizuar nga ana e Komisionit të Qendrës Votimit. Megjithë kohën e kushtëzuar, objektivi deritanishëm është që çdo kërkesë për përmbushjen e teknologjisë, që nga pajisjet e deri te trajnimi i personave që do ta përdorin atë të jenë gati më e pakta një muaj para 25 prillit. Është koha e nevojshme për implementimin, duke mbajtur parasysh dhe detyrimin për testimin paraprak të pakton në një muaj e gjysmë përpara ditës së mbajtjes së zgjedhjeve. Pas përcaktimit të rregullave, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pritet të shpallë fondin që do t'i duhet për konkretizimin e tyre. Pasi të kemi identifikimin e vlerës së përafërt të projektit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i kërkon Këshillit të Ministrave miratimin dhe alokimin e fondeve. Lidhur me vlerën e financimit, përveç detyrimit që ka shteti shqiptar, KQZ-ja i ka kërkuar mbështetje financiare dhe Bashkimit Evropian lidhur me këtë projekt. Futja e teknologjisë në zgjedhje, një nga pikat e marrëveshjes së 5 qeshorit mes mazhorancës së opozitës së bashkuar për kodin e ri zgjedhor, është garancia se të paktën në zgjedhjet e ardhshme parlamentare nuk do të përsëritet fenomeni i votimit të shumëfisht. Përdorimi i kartave të debitit dhe kreditit në Shqipëri është në nivele shumë të ulta. Njerëzit vazhdojnë të kryejnë transaksione me para cash si në asnjë vend tjetër të Evropës. Sistemi bankar i kërkon qeverisë të ndërhyjë duke detyruar me ligj çdo tregtar të ofrojë shërbimin e pagesave me kartë. Shqipëria është ndër vendet e vetme në Europë që ka një përfshirje të ulët të përdorimit të kartave bankare, por shumë të lartë të paras cash. Në Shqipëri numërohen rreth 1.2 milion karta, nga të cilat kartat e debitit, pra ato ku të rriqen pagat, dominojnë në raport me kartat e kreditit. Por ajo që të bie më shumë në sy është se transaksionet me banka nga qytetarët janë minimaliste. Numri i transaksioneve për vitin 2019 është rreth 5 milion, kurse në vitin 2016 ishin vetëm 2.35 milion transaksione.
Por ajo që bie më shumë në sy, është se veprimi për të rreqen e keshit nga ATM në vitin 2016 ishin 14.3 milion, kurse në vitin 2019 16.5 milion. Pra, 3 herë më shumë veprime për të rreqje në ATM se sa veprime në POS. Ekspertë fushës thonë se gjithë kjo situatë vjen nga mungesa e njohurive, por edhe nga niveli ullët ekonomik i familjeve shqiptare, të cilat janë të prirura të paguajnë me para në dorë për çdo lloj blerjeje. Nuk është perceptimi i gabuar ndaj kartës apo ndaj bankës, është problem njohje, është problem sigurie. Karta kërkon që të mirëmbahet dhe kërkon një përdorim, sidomos nëse do të blesh në online, internet, që është një fenomen krejt i ri. Brezat e rinj e shikojmë që janë më të gatshëm, shumë aktiv dhe shumë më pa frikë për të kryer këto transaksione. Për të nxitur më tej këtë fenomen, sistemi bankar i kërkon qeverisë që ta bëjë me ligj që çdo tregtar të ofrojë edhe këtë mënyrë alternative pagese. Ne insistojmë në domosdoshmërinë e ofrimit alternative të kryerjes së pagesës. Çdo tregtar mallrash apo shërbimesh duhet të ketë në mënyrë detyruese një alternativë pagese përveç keshit, paras fizike, që t'i ofroj klientit për pagesë. Reduktimi i paras kesh është një sfidë e çdo shoqëri, aq më tepër në një shoqëri si e jona ku 50% e popullsisë jeton në zona rurale dhe kanë pak ose aspak informacion për avantazhet që ofron përdorimi i kartave. Forcat e EULEX-it bastisën sot shtëpinë e ish zëdhënësit të ushtrisë qirimtare të Kosovës, Jakub Krasniqi. Operacioni u zhvillua në kuadër të hetimeve që po kryen zyra e prokurorit të specializuar për krime gjatë luftës. Ndërkohë vetë Krasniqi është çuar i prangosur në Hagë. Ish drejtuesit e ushtrisë qirimtare të Kosovës vijojnë të përballen me akt akuzat e ngritura nga zyra e prokurorit të specializuar. Forcat e EULEX kanë zbarkuar edhe këtë të mërkur në Prishtinë duke kontrolluar banesat e ish-kryetarit të kuvendit Jakub Krasniqi, i cili tashmë është nisur drejt Hagës. Ai ka qenë zëdhëndës, si dhe antari i shtabit të përgjithshëm të UÇK-s. Krimet për të cilat dyshohet Krasniqi ende nuk janë të qarta, ndërkohë që urdhër arresti është dorëzuar këtë të mërkur. Avokati i tij, Vajlon Hasani, sqaroi se shumë shpejt pritet të caktohet edhe data e seancës. Është bë arrestimi i zotrit Jakub Krasniqi, tani sapo është nisur për në Hagë. E konfirmuan se është konfirmuar akt akuza kundër tij dhe pritet se shumë shpejt caktohet seanca. Procedura prej mëngjesit ka zgjatur për shkak se ka qenë operacioni bastisjes në shtëpinë e zotrit Krasniqi. Tani sapo përfundoi bastisja dhe me përfundimin e bastisjes zoti Krasniqi është nisë vetëm për në Hagë. Dyshohet për vepra të cilat nuk janë të specifikuara. Në emër të familjes, Dardan Krasniqi tha se ende nuk e din se çfarë është marrë nga shtëpia gjatë bastisjes, pasi nuk i kishin lejuar të futen brenda. Prej orës 5 ose 6 janë këtu, kanë orë si po shërnë me gjithë këtë numër të veturave, numër të matë pjestarët policisë e Oleksit. Ajo që ka për mu është pak shqetsu se edhe për neve se familjarë që s'pun alonë me shku me këshyrë, a ka nevoj për di qka apo jo. Qka do të ndodhë tutje nuk e di, mund të spekulojmë, po e vërtetë onë që kanë orë, nuk është që kemi posë në një informat, nuk një dikën që ka posë në një informat që pritë di qka tjilë me ndodhë. Kryeministri Abdullah Hoti në një postim në rrjetet sociale ka deklaruar se Kosova dhe qytetarët e saj në vazhdimësi kanë dhënë shembull të respektimit dhe bashkëpunimit me drejtësinë vendore dhe atë ndërkombëtare. Mbrëmja e parë e spektaklit muzikor Këngëmoj ka vendosur rekorde shikueshmërie në ekranin e Vision Plus. Artistët më të mirë nga treva shqiptare sollën në skenë muzikën popullore të dasmave. Jemi gati në fund të vjeshtës, një stinë që si vjet i rëzoi fletët më parë se çdo vit tjetër. Ky ishte një dimër i gjatë. Njerëzve u ka munguar dielli. Si gëzohemi jetës, kjo është motoja që spektakli më i madh i muzikës shqiptare nisi rrugëtimin e gjatë me një mesazh nga artistët më të dashur për publikun mbi situatën e vështirë që po kalojmë. Si gëzohemi jetës, do ja dalim. Bashkë jemi më të fortë dhe gjuha e muzikës bashkon edhe më shumë. Këtë tregoi spektakli Këngëmoj që në natën e ditë të parë mori vëmendje maksimale nga audienca. Për 2 orë kënga e munguar për një periudhë kohore të gjatë, kumboi në skenën e Këngëmoj dhe në ekranin e Vision Plus,
ku artistët Artiola Toska, Eranda Ribohova, Remzia Osmani, Era Rusi, Soni Malaj, Eli Fara dhe Yli Baka, solën muzikën e dasmave shqiptare. Por skenës së madhe janë bashkuar edhe të rinj që kultivohen me muzikën tradicionale shqipe, duke performuar krah mentorëve të tyre. Mbrëmjen e parë këngëmojnë ato në Tropoj për të mësuar më shumë për historinë e këngëve të këtij qyteti. Udhëtimi sa po ka nisur, ku në përmjet muzikës, do të prekim traditën dhe historinë e këngëve shqiptare të çdo krahine. Të nderuar teleshikues, ky ishte edicioni qendror i lajmeve këtu në kanalin 7. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë pafshim.